Në momentin kur kërkohet kthimi i parave, përgjegjësia zhvendoset tek personi tjetër, por paratë në shumicën e rasteve nuk mund të kthehen. I kanë shkruar, i kanë thënë se kur gjotën ke bo, a mi kanë pare nuk ka, ato kanë shkruar, sa unë kam një mund, për pare kërkon, sa më kërko. Po thash më shkënin jashtë nga shtru, thash mund është më hongër edhe burë kështu. Tani ajo jo t'kanë bo ma zikja, jo t'kanë të vorë, jo t'kanë bo me ujë gjenjazës, të s'disha më thajke, bashkë mishtini e thot mishtini. Nga shërim energjetik në terror psikologjik, me qëllim mbajtje nën kontroll të viktimave që mashtrojnë. Ndaj dëgjoni pak me vëmendje këtë zotëri, i cili në dëshpërim ka kërkuar ndihmën e Elenës. Historia se unë kam jetuar në Angli për 6 vjet me nusen dhe me 2 fëmijët e mi. Fëmia i vogël, duke marrë telefonin gabimisht, duke hedhur një foto, duke treguar fytyrën e tij dhe gjithë trupin e tij, erdhe në shtëpi sociale dhe na morë fëmijët, duke thënë që nuk di si t'ja bëj më, vi me telefon me këtë zonjën Elena Demollari. Fatmiri, 45 vjeçar, pas një situate të rënduar familjare, bashkë me gruan e tij i besojnë astrologes son, e cila ju premton se do të parashikonte të ardhmen e fëmijëve të tyre. Më dërgoi numrin e saj, i telefonova, më kërkoi lek 50 euro, ja kam dërguar. Gjë e parë, më kërkoi të hapja kamerën. Unë hapa kamerën. Në qoftë se këtyre u hap kamerën, dhe sa të marrë një fotografi screenshot të vetes tënde dhe të kërkoj daflindjen. Emrin e nënës apo të babait, ka mundësi të bëjnë magji brenda 24 orëve. Me pak lëvizje dhe me pak punë bindëse, Elena ka fituar besimin e këtij zotërie. Pasi unë ka folur me Elena Demollari dhe i qaj hallet e familjes time, për fëmijët e mi, më tha mua që jo do bëjmë gjëra të mira, jo ande jo këtej, po jo do vonoj çik, po jo ashtu, po jo kështu. Pak ditë pas kësaj bisede, astrologja bëhet më konkrete dhe vë gishtin mbi plag, duke zbuluar problemin e vërtet të këtij zotërie dhe gruas së tij. Po kjo zonja Demollari, duke më thënë atë ditë që ti ke magji në telefon, dhe unë i thash nga kush ka magji, po më tha mua ti ke magji dhe duhet hequr sa më shpejt. Një javë 10 ditë. Po. Mua më shfaqen ato gjindet në shtëpi që i thomin neve, duke çuar nusen time afër çmendimit, një situatë që toka dhe qielli mu bëjnë një dhe isha gati për vetvrasje. Si unë dhe nusja time. Unë jam me gjindë në trup. Kuptohet që 2 bashkëshortët do të ishin vulnerabël përballë çdo personi që do të kërkonte ti manipulonte. Dhe në fakt ashtu ndodhi. Fuqia e fjalëve të kësaj gruaje ndikoi drejt për drejt në shëndetin e tyre mendor. I thash nga kush e kam, nuk di çfarë thashë, ngela me gojë hapur. Dhe këta kërkojnë këta njerëz që janë në depresion, që janë të lodhur nga jeta. Pasi Elena ka arritur t'i bindë se gjendja e tyre është vërtet e rëndë, sipas një skenari të mirëmenduar që e pam edhe në rastet e mëparshme, ajo ja pason topin kryemagjistarit të saj. Dëgjoj, tha, unë do t'i jap numrin e një mjeshtri dhe do flas më tha mua me mjeshtrin dhe mjeshtri do të thotë se kush qysh tek se ndodhi, na ndodhi dhe si ndodhi. Fola me këtë zotin dhe thash, unë kam magji dhe më ka thënë zonja Demollari që marrë në telefon dhe të më bëni mirë. Dhe më tha po, unë kam mundësi të ta heq dhe mund të ta heq brenda 24 orëve. Dhe i thash, çfarë kërkon nga unë? Më tha do të thom unë se çfarë do më japësh nga anë e lekëve, ti prap më tha mua ky do më japësh të dhëna, unë bashkëpunoj me zonjën Demollari tha, dhe unë u trëma të keqen vllai dhe nuk i dërgova as fotografi dhe as data daflindje apo diçka tjetër, nuk i të dhëna. Me emrin mjeshtri. Sa para të ka kërkuar? Herë e parë më kërkoi 50, herën e dytë më kërkoi 300 dhe ky magjistari më thoshte do të thom unë, po dërgove të dhënat. Fatmiri vendos të ndërpres aty komunikimin me 2 mashtruesit. Ndërkohë, qindra persona të tjerë kanë rënë viktime këtyre 2 individëve. Ajo ka ndarë shumë familje dhe jam i bindur për këtë që duhet të ketë njerëz të tjerë që po heqin të njëjtin problem që heq dhe unë, dhe ajo thjesht i mbante afër vetëm që t'i zhvaste. A duhen ndaluar urgjentisht kjo grua dhe mjeshtri i saj anonim, të cilët përfitojnë çdo ditë nga personat në